që ik. Pa letë e mëse me kushë se të vras me dorë teme. Atë poqa. Ja, ora be. He he. Kresën push pram. Dhe shëmëtëm. Veç tri push me një, Allahin si ajtë të për jetë. Po ti, qka të ki nevoj kallëzë mue, që me hi to sa të po e këtu. Edhe thuj që në be blejt atë. Edhe ata e blej. Qa është të ke bo, po, qa po thuhet ja, shkaj si tinza e ngaj të gjumi. Po shka veç që se po të shë, po të shë, kush e po bo më hërë krejt. Jo, jo, gole mos kjete se po shkojnë e ka dalë. Hajt ka dalë, hajt. Qa po thotë edhe tajt kallëzoj. Hajt. Hajde, po, pse shkoj. A të gjaka po nu Mustafa ja hire. Ju nga që ja bënja atyne. Kejt kit biesh a beshe këtu kanë bojt drush që me, me magare aty në që ishin llap me, me shit. Ta i gur të nxjerr me rasa, hajde bas me çu me shit. Me ka një bëllë, vëlla, veç sholla, kështu një dolëm hokësh. Gjithë fjalë që po flet. E ke fol me fjalë tonë. Kush ka fol? Kur s'dal, veç dek ka do më qitë pe qëtuit. Ti thuj pe blej për veti, ku të blesh mune për të bëj be pasha zotë nga ma shumë. Edhe që, që xhep qile, i ki që të. Me të mira, mos bëzo që më pe. As pasha s'më pe rom, selam. Je, mëre bob. Çfarë vakti në erdh, ja që të më zonin në zi. Ti as pas ke pas një prom hiç që ka kam kam pas gjuhë këta Jahiri me Hasanin. Kush tha rob? Se katuni e kam bo men, mu më më përzon, më më hi kejt pa e tujt. Unë e pej tukës bos nuk muj me dalë. O zot, a ka naj njeri që më na kallzon kush o fajtori? E more plak, bon mirë sot mojsh se na ka ardh fune. Po çka me bo mre? Unë e pota me shkue. Po nuk e lash ju tuta. Po me shkue, po ma le fojnë, po thua po na shtim bele. E din ti mirë kur të ke baba këtu s'kije hiqe hiq. Po pse më ka thonë atë? Pse të ka thonë se s'je marrë me ta si ke kqyr hiq.